Atëherë, mendoj se arsyetoi epitetin derbi këndesh, sepse ishte një pjesë e parë e luftuar shumë nga dyja skuadrat. Mendoj që në pjesën e parë ishim të barabartë, por në pjesën e dytë ishim më lart se kundërshtari, e donim më tepër fitoren, por thjesht nuk arritëm që të realizonim rastet që i krijuam. Pavarësisht nuk diskutohet, është barazim, por është herët, e dim që gjatë rrugës do kemi pengesa të tilla. Lufta vazhdon, kampionati vazhdon. Të vjen keq që skuadra realisht e menaxhoi mirë, ndoshta nuk patëm shumë shanse, por edhe nuk i lejuam kundërshtarit të krijojë, ndërkohë ato që i kishim, do të çonim mat me Maksimovin dhe Çinarin. Të vjen keq që thjesht merituam një gol për të marrë 3 pikë. Më vjen keq se s'është marrë 3 pikë, sepse djemt luftuan shumë. Do të thonë, atë që e the, krijuam edhe dy raste, një kundërshtar i cili realisht e shohim pretendent, i cili do luftojmë deri në fund me ta, por më pëlqen grindi skuadrës, dëshira për ta fituar takimin. Ishim jashtëzakonisht agresiv sepse atë si shtesë se si kemi lejuar as pak kundërshtarit, sidomos në pjesën e dytë të na rrezikoi. Thjesht në çdo moment përqendrimi, e di që dëshira e futbollistëve të cilët kishin rastet ka qenë më e madhe se të gjithë, por jo gjithmonë do realizojmë rastet e kryera. Mendon që pauza vjen në momentin e duhur, sepse jemi në vend të parë, me një ndeshje më pak se kundërshtarët, pason natyrisht e ndeshje miqësore me Villën, por beson që pauza vjen në momentin e duhur skuadra për të punuar ndoshta në menjanimin e mangësive nëse ka të tilla të paraqitura në lojë. Mendoj që po, për shkak edhe disa shqetësimeve që kemi pasur, sot do të thonë para takimit edhe Redzepi na paraqiti një shqetësim në muskul, gjithashtu edhe çakën nuk e kishim të gatshëm të filloj nga fillimi, ai rrezikoi gjithçka për skuadrën, por pa diskutim që është gjë e mirë pushimi sepse do rikuperojnë forcat, do punojmë në atë se qa bë skuadrës për i paracitën ndoj një problem, së të kësha thonë problem, por ndoj një gjë për të përmisuar dhe për të vazhduar kampionatin pas pushimit, po në këtë forma, po edhe më lartë. Du ta luftojmë deri në fund, kampionati është i gjatë, më pëlqen skuadra, më pëlqen ndjem se me shumë dëshirë, me shumë grinda, po dhe qasja në gjdo ndeshje për ta fitu takimin, duhet të vazhdojmë këtë formë, por thash, kampionati është gjatë dhe duhet të marrim ndeshjet një nga një.